Amendamenti 10 i ligjit për digitalizimin e transmetimeve radiodifuzive që parashet që përveç transmetuesit publik, asnjë ofrues tjetër i shërbimeve mediale nuk mund të jetë operatori i multiplexit, konsiderohet i papranueshëm nga Komisioni i Pavarur për Medje. Dhe kush synon që të përfitojë nga kjo? Shefe, tani këtu janë dy momente. Momenti i parë është nuk është respektue fare dhe kërkon nuk shohim në këtë ligj që si të veprohet matutje. Digitalizimi nuk mund të përfundoj në Kosovë me 2 multiplexe. Lutem, ne kemi 6 multiplexa, 7 multiplexa në disponim. Dhe me 2 nuk përfundon. Po flas gjithherë për fazën e parë dhe për transmetues, për transmetues jo publik. Një, dhe duke qenë kështu, dhe duke me këtë ligj, duke mos u dhon mundësia dhe parashikimi çka më tutje, atëre ofrues të shërbimeve, për më tepër ofrues të shërbimeve mediale janë privu nga e drejta për të konkuruar. Hajde po e zojmë që tani në mënyrë hipotetike që çkyçen nga digitalizimi 2 multipleksa në Kosovë, dhe në këta 2 multipleksa nuk kanë nevojë, nuk kanë të drejtë të konkurrojnë ofrues të shërbimeve mediale. Kjo është diskriminim i drejtë për drejtë. Tani po flas nga prizmi i regulatorit. Nuk në ka hije, nuk në takon dhe është kundër kushtetuese nëse ne kemi paracitje dhe që faqe klienteliste. Lutem, ne kemi bo ulumtime, ne kemi bo analizat mëdha, ne kemi bo diskutimet mëdha dhe kemi qetsu median dhe opinionin përgjësi me këtë strategji dhe kjo strategji nuk është marrë parasysh fare. Dhe duke qenë kështu, të gjitha investimet që janë bo në këta transmetues deri tash, tu nuk po i dalloj. Edhe këta që kanë licencë analoge, po edhe këta që s'kanë dhe kanë përmbajtje dhe sot transmeton në kablor. Të gjithë njërë, dhe me thonë, kategorike janë të eliminuar nga një drejtë. Në pyetjen e juaj, pse është bo kjo, une nuk kam përgjigje, sepse edhe nga pozita e kryetarit KPM-s, nuk du veti t'i dhote të drejtë atë mendoj negativisht, për pos une mendoj që është një moment duket i pavetdijshëm edhe një moment i mungesës njohurive rreth kësaj çësie. Merovci thot se nuk janë përfillur rekomandimet e KPM-s e as të transmetuesve me frekuenca nacionale. Sipas tij, madje nuk është përfillur as strategjia për digitalizim, që parashet disa faza të këtij procesi. Në bazë asaj që është thonë në rekomandim, që ky nen i lihet kryetarit të këti komisionit ato këtë jep një propozim, jep me kuptu që tani pa dasht me përmend emna, sepse nuk duhet ashtu të mendoj, por lehet me kuptu që këtu një njeri ka vendosë rrëth kësaj. Dhe ku është komisioni pavarur për media, ku është strategjia, ku janë direktivat evropiane, ku është diskutimi publik, ku janë sugjerimet, ku janë konsulencat që janë bërë, dhe më tonë, është Merovci paralajmëron veprimet të tjera që të mos lejohet që ky projekt ligj të kalojë në kuvend. Në të kundërtën, sipas tij do të vihet në pikë pyetje edhe roli i Komisionit të Pavarur për Media.